Pse në këtë moment ky kallëzim, kur Afati ka skaduar në janar? Po. Po ndërkohë që Afati skadoi në janar, kishim akoma një komision të reformës zgjedhore i cili mund ta përmbushte detyrimin. Ose më saktë kishim Shpresë, besim? Jo, dëgjoj, nuk është çështje shpresë apo besimi. Në nëntor Partia Demokratike ka depozituar një projekt ligj për votën e migrantëve. Është një projekt ligj tjetër i depozituar në 10 orë, po pra për votën e migrantëve, i hartuar nga shoqata diaspora e lirë. Shqipëria për diasporën e lirë. Diaspora për Shqipërinë e lirë, po. Po. Që do të thotë ishin mekanizmat ligjorë që kuvendit fillonte shqyrtimin e këtyre propozimeve dhe këto propozime pavarësisht kalimit të Afatit të merreshin konsiderat dhe të miratoheshin ose të paktën të shqyrtoheshin nga parlamenti. Fakti që parlamenti nuk fillon as procedurat për shqyrtimin e ligjeve, na bën mendojmë që mungon vullneti. Dhe ajo që po ndodh është që parlamenti i Shqipërisë në më shumë se një rast, këtu mund të përmendim edhe vendimin për zonën e Gjaçka, po refuzon të zbatojë vendimin e gjykatës kushtetuese. Në këtë pikë dikush duhet të mbajë përgjegjësi. Dhe përgjegjësia bën mbi atë që është drejtuesi i kuvendit, që është zonja Nikolla. Kallëzimi në SPAK ishte halka fundit, nuk kishte asnjë opsion tjetër për ta bërë të mundur këtë. Jo, dëgjoj, kallëzimi në SPAK nuk është elementi me cilin presupozohet zbatohet vendimi i gjykatës kushtetuese. Ashtu duket. Është element në shkus, që do të thotë kuvendi duhet të kuptojë dhe organet shtetërore shqiptare duhet të kuptojnë që vendimi i gjykatës kushtetuese duhet të zbatohet, për nuk mund të anashkalohet një vendim i gjykatës kushtetuese. Nëse ti anashkalon një vendim i gjykatës kushtetuese, teknikisht ke bërë puç kushtetues, do të thonë ke në fazën e rrëzimit të shtetit. Gjykata kushtetuese është gjykata që interpreton drejt për drejt kushtetutën, është gjykata më e lartë që ne kemi në Republikën e Shqipërisë dhe si e tillë vendimet e saj, jo vetëm që janë detyrueshme për zbatim, por koncepti minimal shtet formues. Nëse ti merr një vendim gjykatës kushtetuese dhe e lë diku aty në cep që të rritet fër gjum, pavarësisht se kalon afati, do të thotë që ti nuk ke respekt për institucionin shtetëror. Dhe kur këtë mungesë respekti e bën kuvendi i Shqipërisë, nuk mund të presim gjëra të tjera nga. Pse nuk përfshit në objekt edhe heqjen e Hersit, ai është vendimi i gjykatës kushtetuese. Diferenca ndërmjet heqjes Hersit, dëgjoni, duhet të kthehemi në një pjesë konkrete. Në raport me heqjen e Hersit, gjykata kushtetuese le të themi që e ka bërë pjesën e saj duke e shfuqizuar dispozitën ligjore dhe në mënyrën si e lexojmë ne sot ligjin, ligji parashikon që listat janë krejtësisht hapur. Do propozimet që ne kemi bërë. Ju lexoni ndryshe, ata lexojnë ndryshe dhe duhet një gjetje gjuhës përbashkët. Në këtë pikë është kallëzuesi që ka tagrin për të shkuar në gjykatë. Dhe në kuptimin e nevojës që parlamenti kishte, nuk është një nevojë, nuk është një domosdoshmëri. Në rastin e vendimit të gjykatës kushtetuese në lidhje me votën e emigrantëve ka një diferencë shumë të madhe. Vendimi e kanë ngarkuar drejt për drejt kuvendin në zbatimin e vendimit. Që do të thotë, po të merrni lexoni pjesën urdhëruese e vendimit, thotë, kuvendi duhet të plotësojë boshllokun ligjor brenda fatit një vjeçar. Që do të thotë, është detyrim, nuk është më çështje fakultative, kuvendi mund vendos ta plotësojë apo jo, apo të rregullojë një boshllok ligjor apo të riformatojë ligjin në varësi të atij që ka qenë vendim gjykatës kushtetuese. Në rastin e votës së migrantëve që kuvendi kishte detyrim për shkak të vendimit dhe kishte jo vetëm detyrim për shkak të vendimit, por dhe detyrim me afat. Afat që ka skaduar në 12 janar. Brenda asaj date kuvendi duhet ta plotësonte. Fakti që nuk e plotëson brenda asaj date tregon që është këtu ka përfunduar dhe ka filluar shkelja e vendimit gjykatës kushtetuese. Pres, kush nuk e do votën e migrantëve? Mendoj që të gjithë pjesëmarrësit në grupin e dialogut tashmë të ndërtuar nuk e duan votën e diasporës. Vota e diasporës është le të themi një votë pa kontrollueshme. Është një e panjohur e madhe, cilën të dy subjektet që janë në atë grupin e famshëm dialogut nuk duan sepse nocioni është duke filluar që nga 2008-a, nocioni ka qenë gjithmonë të kontrollojmë sistemin zgjedhor në mënyrën maksimale të mundshme. Të në bëjmë një ndarje të tillë që na jep mundësinë që sistemi ta kemi nën kontroll. Po pse mbështesen se kur kjo gjë mund të ndryshkojë? Sepse sot thim ka e para punës është vendimi i gjykatës kushtetuese dhe në konceptin shtet pranues ose shtet formues, do të thonë detyrimi është që për te interesave të partive politike ti shkosh kah respektimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese. Një dhe e dyta është ky sistem zgjedhor ka nevojë të shpërbëhet në konceptin e kontrollit, që do të thotë për ta shpërbërë konceptin e kontrollit duhet futen elementë të ri. Dhe ne prandaj shkuam me propozimin sistem zgjedhor një zonë, listat hapura dhe vota e diasporës. Është e vetmja mënyrë që ky sistem që është ndërtuar që nga 2008-a të prishet dhe të vim në një sistem të ri të cilin partitë politike nuk kanë më kontroll të drejtë për drejtë mbi votën.